organizata më e madhe në botë, e cila përfshin një rjet për 122 shtetesh në mbar botën. Misionin së tina, si misioni bashkërënduar në nivel mbarkombëtar, është edukimi i të rinjve për sipërmarrjen, për të angazhuar në një sipërmarrje, për të drejtuar një sipërmarrje, për të menaxhuar një sipërmarrje. It has become very clear as we develop these programs that nobody can do this alone, and we need to establish teams of people working together from the foundation, from government, from the business community, from students to be able to create the kinds of programs that this Junior Achievement Program is representative of. Do t'ju lutesha t'i shfrytëzonit në maksimumin. Ju sot treguat që keni aftësi për sukses, jeni të gatshëm për punë. Këtë vit pritet që të fishohet numri i nxënësve dhe mësuesve që do të përfitojnë nga ky program. Ky në fakt është jo vetëm një angazhim, por edhe një sukses i treguar tashmë dhe i vlerësuar i Junior Achievement. Sot secili prej fundësve, qoftë pushtet ose privat, çfarë mund të bësh? Son që të rinë ta të ndihen të rinë global. Botës reale duke më hapur mendja. GEA është provoja praktike për të na ndihmuar për ekonominë e jetës. Është furnizim për gjeneratat e reja. GEA vlerëson mundësitë e karrierës. GEA vlerëson vlerat, interesat dhe aftësitë personale. Përgatit aftësitë e punëkërkimit. Inspiron. Junior Achievement fuqizon të rinj për të zotëruar suksesin e tyre.